Ha, na jep një dorë muhabet. S'do me bë asnjë muhabet. Do kanë mërdhif që të gjithë. Kush? Gjithë gjumë, plot, Krejta. stacion, kot. I ka lodh puna. Shumë të punu, shumë. Puna të kalit. Ja, nuk ka të njeri me mshef sen në kursën po. Pse qa më shef? Ka pini mshefit senet që ju vinë për vete, mos me i gjetë tjerë. Zotin e bëbëlene me mësu me emon e ti me senet e tit më leja ta boja i e burë. A? E qa ka bo be? Leja ta boja i e la. Jo more, jemi këtu krejt njësoj, po nuk bën me marrë ai senin me mshef. Qa më shef be? Iniciativë. Se gjithë qështu po ja bën. Ti më kanë qeru gishtat. Qa kam shef për kosën a? Po dorezat i kam qatë. Edhe të një di qa po thot? Ato ples. U, se pas na ditë, këtu ko ka konë. Pa edhe dorezat i kam shef, edhe kutin me doreza. A? Edhe kutin me doreza e kam shef. Shumë keq për të. Gjestet të mjaqit. Jo, nuk menoj që janë gjestet. Gjestet të mjaqit janë. Për ty që janë basta? Po, po erdhe, po s'na bone kështu si model të hiksa anë ne? Jo, jo, Edhe në mund ta qëtu jam të shpjegoj. të një jam në vesh, me vesh një nuk një me sy basta. Çfarë gjestesh janë për ty? As janë, pse s'janë të mjaqit? Janë gjeste kështu që e kam unë këtë punën, e du ta bëj vetëm unë. edhe Po, këto janë po, tek po se vetëm s'don me bo dikush tjetër. Po, edhe kjo është. Kjo. Fëmijët se bëjnë asgjë, fëmijët japin. Ta kam, Bash. ti japin gjitha lodrat. Po, valla krejt. Japin Fëmija supës. shpirtin të e. Fëmija ka shpirtin e bardhë. Lene më burë të flej më parë zotin. Krye fermerin gjumë. Krye fermeri në gjumë, first lady në gjumë. Gjithë ditën pishinë. Na foka e tyne. Ma faka kujt? Na, po do na foka e tyne, me nejt. Jo, më le, jo, se s'është na faka. A jo, po këta që shtu e kanë marak. Krye fermerliku është menaxhim. Po, dhe, po që çfarë menaxhimi Menaxheri është. duhet me punu dy fish më shumë se sa punëtori vet. Ne, po. Si rregull. Pa kom punëtor i mirë, s'm bosh menaxher pika e parë. Jetën reale. Pa kom punëtor taman. Në jetën reale, menaxheri paguhet më tepër, po menaxheri e hap edhe e mbyll Po, punën. punën. Dhe këtu presupozohet që është një pasqyrim i jetës reale në sensin e hierarkisë. Bash. Se më vërtet është. Krejt e kam bo më vërtet shet është uji, krejt u bo me shibla me. Te vela. shumë. Po këto sikur do e mulonin për gjasme. Farmer po janë hi, pi këtu hit nga ishin, dafën, hypshin aty. Me gjokë. Po, kanë këcy, as shkollat, të shkollat e kanë shtramu atë drun, atë farë bazën krejt, se tu u kapën, to tu bo salta. Llogarite. Po të shumë që janë nga në bazën. T'ja hiq shkallë, E kjo sa dush? se qa bën? Kërcejnë. Po, more pa shkallë kanë këcy. Kështu, tu majt në ato tu gju kështu. Pa e thyet në A, po e kanë shtramu dhe, që po thamë? Po, o që di që si ke po? S'pa ke hitë se kanë përdorë shkallën, sa të veç salta të bo. Se ninjat. Të rritë qatë ato, se s'ka bërë. Ishte të këtu me rëndë të të këtu, kom të fëmijë. Unë s'deshta me hinuj, u shtrina në ato aty, erdhën të stërpi këtu lagë me qëllim, se më netën të i thonë ylli, s'po du me hi se u i flliqt, krejt e kam bo dhe velas. E kam marrë atë ngjyrën e zdrolit. A vëdin? Të verdhë. Plus folshin që kam pas, jo, kena urinu në ujë, jo kështu, jo ashtu, na stërpekshin me qata ujë. Këta janë, unë s'e di. Të merë. Son të ganë të nalë pa gjumë në isha. Tu po Pa flen ditën. kishim atë me tregu historit. Kë infermierin gjomë është të pushu, lej tash. Nuk del për inat. A shumë qife dhe i kur është vetëm. Po del këtë. Kur është vetëm qife. Sikur atje kaka të fakiri që shumë bëjke. Hini krejt. Si më shtin ujë nxehtë. U palu, tek. Pa pik zemre. Si dul këtu mur zemër, si dul kënejnë. Ja nisi, ding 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 ding. Ja prisha në qume. U qu, u qu, u qu, dejsa u qu, të një me nëzit zotit, u këthy, ha, të një apet e këthej krajnë tjetër. A s'un kosit tash me këta? A? S'mund me prej borë. Jo, ka më në këta, po më vyna ja madhe, ja, po e ka marrë e ka qu atje. Po besoj që e ka bo shpinë e nishit e ka bo punëtori. Ta ka atë që punëtori e ka bo të qu sen atje të mshef. Kështu në shans që të dyja me u pajtu për shumë? Me këta, ja. No? Ja, ja, ja. As s'du me dit hiq, deri, edhe kur të kryet, as hiq, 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 zero. Ja. Jeni femër, Jo, jo, çka që jam femën? Çka mi bo, a u kom femën ke? Po pse, a, a, a s'ka mujtë ke mu majtë fillim, a qysh jam sillun me ta? Qysh jam sillun me ta në fillim? Ja, ja. Kjo du të me ditë që është femën mas pari. Se thoj ke familja jeme, qysh e ka përjetu, e jemja qysh e ka përjetu? Mu më vjen keq, a kupton? Ja, mu më vjen keq për ta shumë. Jo, se ti si ke një sen e dje çka mi ka thonë mu. Hiç nuk i keni. Qa niva, u kupton nga dy palët e lëvizën. Nuk i sqarojnë senet njëjtë, që aty është problemi. Që aty është problemi. Se si kallzojnë senet qysh janë. I nin prime, kur dalin, i nin prime që kam folë. Pse cilën? Se shta kom thonë dhe ditë kur ishe keq, ishe po, po. thjesht më vjen keq. Ja dhash unë mundësinë, masi ndodhi që ndodhi, a kërkoj falje? Po. E kum kap për qafe asnjë fjalë s'ja kum thonë mo, edhe apet ti po qohesh po mi përdor mu të njëjtat historia, kush je ti më, a je femën ti, a çka je ti, çfarë specie je, edhe qohet më shet moral mu. Ik, mm -mm. Shansa s'ka. E kum afru në lloj lloj mënyre, hajtë se ma e re, hajtë se kështu, hajtë se ashtu, kjo, gua sa kic. Të fol marre mrapsht. Jo mre, dhe unë jam qika e dikujna, dhe unë jam motra e dikuj. Edhe unë nejtë më me kon gruja e dikujna, ka dale pak. Ti vetëm ato dy motra di? Mm. Edhe dy vllazën. Edhe po. dy vllazën. Po, mre. Po ku janë? Njëni është në Fushë Kosovë, tjetri është në Francë, Metz. Metz? Ka vida? Po. I ka, është në familje, normalisht. Jo, jo, ajo është i ri, është 22 vjet i ka që tashti. Pa, zotë. Ça bo? Ça punë bo? Punon me izolim me flakë, kulma të shpijave. Okej. Me djemë të miqës. Bravo, që. Shumë punëtor është, shumë. Ky i vogli, ky i madhi menaxhon një firmë ndërtimi në Prishtinë. Firmë ndërtimi në Prishtinë? Po, është firmë shumë e madhe, aty i ka një 7 vjet që menaxhon, e njeh punën perfekt. Bravo. Bravo i qoftë. Aleza. Janë njerëzit punëtorë. Po. Na familjarisht e kena punën e dojna shumë. E vogla, ajo 13 vjet i ka, ndodhë që kur vi prej Prishtine, e gjoj darkën gati. Seriozisht? Po, ja. S'ka. Qëta është të mësohet me qitë pite, me sene, me kjo, shumë maraklike. Fort. Edhe në zanat o maraklike shumë, ja kom ble krejt ato durt për mu mësu, për thoje, për sene.